kemi në linjë telefonike artiste Mariana Conde për të vijuar një diskutim më tepër, për ta pyetur edhe në raport me atë çka ka ndodhur. Lutem nëse Mariana na dëgjon në këtë moment. Mariana, përshëndetje. Përshëndetje Ermal. Jeni informuar besoj për lajmin e trisht të ndarjes së atë artistin Irushka Bashi. Janë momente kështu shumë vështira për të folur dhe në fakt nuk di dhe se çfarë flasësh në këto momente, por si fillim ngushëllim e familjes, ti ke lënë uratën bashortes edhe gocave, nipave, mbesave që kam Irushka Bashi, sigurisht unë kam pas mik Mirushit dhe diskutonim nga muhabetet më të ndryshme. Pra është, si thua, jam flas mirë për të. Mirë flasin që të gjithë, por tash nga momente, nga emocioni. Edhe flasim jo gjëra. Mirushi sigurisht ishte një artist i madh, por mbi të gjitha ishte një njerëz i madh. Ishte një njerëz që fliste shumë bukur për profesionin, shumë bukur për familjen. Ishte një njerëz që e donte shumë artin, artin. Ishte një njerëz që e donte shumë njerëzit. E donte edhe atë qenin e tij. Se di që diskutonim dhe ndjente si thua një e kishte shumë mik të fortë. Kjo është gjithmonë flitet për njerëzit që i duan kafshët, se do sa një dikush tjetër që si do kafshët të thotë çfarë flet kjo. Por është një lidhje shumë e ngushtë. Ikja e njerëzve dhe aktorëve legend është vërtet një humbje e madhe, qoftë për familjen, qoftë për kombin, qoftë për shoqërinë. Janë artistë të rrallë, janë shumë të rrallë. Jo se s'ka artist, ka plot artist, po fjala artist nuk do të thotë që ti je një artist vetëm profesionin tënd. Dhe tani me ardhjën e ekonomisë tregut, me ardhjën e demokracisë që futet brenda e kapitalizmit, njeriu ç'bëhet. Nuk është ai njeriu siç ka qenë Mirushi i përket atij brezit, ndoshta dhe unë i përkasim brezit të kohës komunizmit që kena punuar me kaq pasion dhe me kaq qesh dhe me kaq dëshirë. Pa artist të till është nuk e di, është një fatkesi vërtet shumë e madhe. Mariana, si e kujtoni takimin tuaj të fundit me Irushka Bashin? Takimi i fundit ka qenë që unë doja t'i thoja që ishte shumë i prerë në fytyrë apo i verdhë me atë ngjyrën dhe nuk ja lash t'i thoja, nuk më la t'i thoja dhe u morëm me gjëra të tjera që vetëm thjesht ajo bisedë mos të bëhej. Megjithatë me t'vija re ai nuk kishte frikë nga kjo gjë. Ai e dinte shumë mirë që ai do vinte një ditë që ai do fliste. Por këtë sa të porën e lash, por ai se ka vdekje e vdekje. Ka vdekje që ti kësh si pisnik apo që ti kësh si një njeri dhe të lësh diçka nga mbrapa, sepse tash i ka raste që edhe kur vdesin njerëzit flasin është e lejuar që mund të flasësh edhe keq edhe të gjitha. Kurse Mirushi nuk e bën, nuk mundesh dot të flasësh diçka keq për Mirushin. Kështu që ai ka ikur me një vlerë jashtëzakonisht të madhe dhe ky shpati vajzave të ti, me atë kulturë fundamentale që a i ka patur, vajzave bashkëshortja e ti. Nipi dhe mbesa që nesë pas nesë kërtitet, do të disë që pas lasit, që të shikoj punën e shkëllqyër të Irushka Bashit. Njëzit në atë mosh duhet të fillojnë ne, artistët, në një farë moshe, se duhet të fillojnë të mendojnë, duhet të mendojnë që të jemi mirë me familjen vërtet, por që të lëmbet një që ka fjalë të mirë nga mbrapa, se sot po që bëhet gjoja njeriu, që është shumë e thjeshtë për të bërë gjën më të mirë, dhe njeriu shkon ke gjoja me keqe. Kështu që prandaj të thash është vlerë e madhe, mi po ka popohi kinsi dhe zebeda, ka i kokosa dhe pole, e shumë të tjerë, ato janë pak më përpara, po Mirushi tani dhe pak të si do këtë puna është një mosh pak më e madhe. Edhe me këtë dhe mund të ngushëllohesh. Me gjitha të nuk ka ngushëllim. Ne të gjithë nga të vënd, nga të botë të bukur, që është bota jo e gënjeshtër, se bota e gënjeshtër është këtu ku jetojmë ne. Pra në nga të botë të shkosh nga të botë të bukur, ata si a ishtë po prehet i qetë, nga të botë. Nuk me ndonë më, jetonë, lë një shpirt edhe një gjithë të bukur nga mbrapa, këshu që dhe ne jetë, në tani për të lapsuset të vogla që bëjt, duhet i themi fëmijëve dhe të mësojmë me vdekjen. Vdekja është një proces i bukur. Dhe vdekjen, çdo kush mendoj unë, duhet ta marri si të mirë qënë dhe të mos ketë frikë, po përkundrazi të vdesit dhe të shkojnë në atë botë, por ama të lë një që të mirë nga mbrapa, të lë një që likun, ku sot nuk përbëhet, nuk e di se po përstëjit 2-3 herë të njëta gjëra, po jam shumë e mbirë, shumë
më vjen shumë keq. Të mirë kuptojmë, edhe ne sigurisht ushëllojmë edhe familjarat, edhe të falenderojmë që gjete mundësinë të ndërhyje për një për të përgjigjur mesazh për të folur pak mbi veprën dhe jetën e zotit Kabashi, por nga ana tjetër edhe ju mirë kuptojmë për emocionet që keni, kështu që nuk po marrim më shumë kohë. Faleminderit Mariana. Asgjë. Asgjë. Faleminderit. Ditën e mbarë.